Ju përshëndes edhe unë, në fakt ne jemi vendosur tek kampi i MEK ose luftëtarëve të opozitës që njihet për Iranin, jemi vendosur tek Ashraf 3, ky është kampi i tretë që është vendosur në nivel botëror pas sulmeve që janë bërë tek Ashraf 1 dhe Ashraf 2 më herët, ndërsa ky është kampi ku muxhahedinët që njihen në terminologjinë e përditshme tonën janë të vendosur këtu tek zona në fshatin e Manzës, janë rreth 3000 muxhahedinë të cilët kanë aktivitetin e tyre këtu, zhvillojnë dhe normalisht janë opozita zyrtare e Iranit. Në fakt është bërë qendra e vëmendjes ditëve të fundit për shkak të sulmeve që tashmë kanë filluar mes Amerikës dhe Iranit dhe normalisht edhe Shqipëria ka qenë pjesë e listës së vendeve të cilët rrezikojnë të sulmohen nga Irani, kjo për shkak të miqësisë jo vetëm të dy shteteve Shqipëria Amerikë, por edhe për faktin që janë mirë pritur rreth 3000 muxhahedinë në vendin tonë. Ne do të kemi në fakt edhe një qendrim të përfaqësuesve të muxhahedinëve këtu në kampin e MEK-ve ose në Ashraf 3, do të jemi së bashku me zotin Shariar Kiha. Në fakt do të zhvillohet intervista në anglisht, por do të përkthejmë në kohë reale për të marrë ndoshta edhe qëndrimin më të drejt për drejt nga kampi i muxhahedinëve ose nga le të themi luftëtarët e MEK-ut siç njihen ndryshe. We are going to speak in English when we translate all the time. Okay. Do you feel protected here after the news that came around that Albania can be one of the nations that will be attacked by Iran? Pyetja ime është që a ndjeni të mbrojtur për sa kohë që tashmë kanë dalë deklarata që Shqipëria do të sulmohet nga Irani për shkak të mikpritjes që është bërë? Yes, of course, we are protected in here. We always have been under the threat of the Iranian regime terrorism, and we are very careful about these threats. So we have been always with very good security in here. But Albania... Ne jemi shumë të sigurt këtu pas sulmeve të herpashershme që na janë bërë nga regjimi i Iranit, ne jemi gjithmonë të sigurt dhe ndodhemi këtu në Shqipëri të vendosur tashmë. But as long as the Iranian regime, which he is the main state sponsor of terrorism, is existed and is in the power, so the world don't have the peace and security. Për sa kohë që Irani është sponsorizuesi më i madh i terrorizmit në botë, kjo ndaj dhe mungon paqja në botë për shkak të sponsorizimit që Irani i bën terrorizmit. Kjo është. So the peace and security come to all over the world when this regime is gone. Paqja dhe siguria do të vinë gjithë botën nëse ky regjim do të përfundojë. Here, it looks like many policemen are here. Does the security forces are adding more here? Well, janë shtuar forcat e sigurisë për shkak se dhe po shohim forca më të shtuara sigurie në kamp. We have this experience in the past that every time that there is something special come out, the government and the police take more measures regarding the security, and I think they are doing the same thing this time too. Përqendruar edhe tek eksperienca, qeveria shqiptare kanë marrë masa më të shtuara sigurie, por edhe kësaj here i kanë shtuar forcat e sigurisë dhe masat e sigurisë. Yes. Does Albania really is in danger that it can be a chance to be attacked by Iran? A rrezikon Shqipëria vërtet nga një sulm i Iranit? Well, I think Albania is not specific. The thing is that right now you see the terrorism of the Iranian regime all over the world, in Syria, in Iraq, recently, in Yemen, in Lebanon, even in Europe and United States. So Albania is not very, specific about these things, but as long as the firm policy against this regime is taken by any government, it would be protect more and bring more security in that country. Shqipëria, do ta përkthem me fjalë përmbledhura, Shqipëria nuk bën përjashtim nga vendet e tjera të cilat kanë mirëpritur dhe mbështetin le të themi muxhahedinët, por gjithsesi duhet të merren masa për të qenë më të sigurt dhe më të mbrojtur. So annihilation of Qasem Soleimani, that he was the main criminal person in Iran, who was behind of many crimes against Mujahideen and many generali që u vra përqendron pas shumë krimeve të bëra kundër mujahedinëve. And many other people in the region like Syria and Iraq has annihilated. So this helps the security of region and even Albania. The fact that he gone, the annihilation, and because he gone now,
So there is more peace and security now for the region and in Albania. Për shkak se generali që u vra tashmë iku, duke qenë se ishte shkaktari I shumë sulmeve dhe krimeve të bëra, Well, I think what was happened last week about Qasem Soleimani, it was a very big defeat against the foreign policy and terrorism of the Iranian regime. Pyetja ime ishte që a do të keni shanset që këtë vit të ktheheni drejt Iranit, dhe të më thotë që pas largimit ose pas vrasjes së generalit, mundësit është një mundësi mbrojtje më e madhe për ta në Iran. And taking the firm policy by the US government and international community against the regime would help the Iranian people to reach democracy and freedom in Iran and change the regime. Pas le të them politikave ndërkombëtare që do të merren nga Amerika dhe miqt dhe mbështetja që ata do të ofrojnë, kjo është një mundësi shumë e mirë që Iranit të vi demokracia dhe të bjerë regjimi. So we have a very great hope that 2020 this year we will see a lots of change in Iran and hopefully we have democracy and freedom to go back home. Ne kemi një shpresë shumë të madhe që viti 2020 do të jetë një vit që do të sjellë ndryshime të mëdha edhe ne do të kemi mundësinë të kthehemi në shtëpi. Just to add something, that Qasem Soleimani was in charge of many killing of Iranian people and muxhahedinëve. Qasem Osmani, generali, ishte përgjegjës për vrasjen e shumë iranianëve dhe muxhahedinëve. When we were in Iraq, about 147 people killed by Quds force and Qasem Soleimani's forces, and more than 1,000 have been 147, and about 1,000 wounded because of the terrorist operation under his control against us in Iraq. Prej këtij generali janë vrarë 147 iranian dhe muxhahedin nga forcat që ai drejtonte dhe nga mënyra se si ai kishte vendosur të kontrollonte Iranin. He was very close person to Khamenei and the second man who pursue the policy of terrorism and expansionism and meddling in the other countries. So when he is gone, then for the regime is a big defeat. Ai ishte njeriu I dytë për sa I përket hierarkisë në Iran dhe normalisht ishte edhe një ndër ata që mbështeste dhe komandonte policinë edhe për të favorizuar terrorizmin, jo vetëm brenda Iranit dhe opozitës, por edhe përtej. And we see very firm policy from the Albanian government against the Iranian regime, and that would help the security in this country. Can we say one more to understand better this? And if Albanian government is going to... Right now, Albanian government is taking firm policy by expulsion of the ambassador and the second person and limited the activity of the Iranian regime in here. It helps the security and peace in Albania. Okay. Vendimet që ka marrë qeveria shqiptare, duke qenë se janë larguar përfaqësues të ambasadës iraniane në Shqipëri, kjo do të rritë sigurinë e Shqipërisë në vendin tonë. Are you presuming that the former ambassador that it was here was part of terrorism? Yes, he was. He was part of the terrorism. He was in fact operating and he was in command of the terrorism group that in 2018 was planning to attack the Mujahideen. Pyetja ime ishte që nëse janë dyshimet ose pretendimet që ish ambasadori që ishte I Iranit bënte pjesë në le të themi celulat terroriste, dhe po që ai ka qenë një pjesë e tyre, normal ka qenë dhe le të themi organizatori I asaj çfarë do të ndodhte në 2018 në ditën e Sultan Evruzit, nëse e kujtojmë për shikuesit tan, atë që u konsideroa nga policia si një mundësi për të sulmuar muxhahedinët në Shqipëri. The last question, because I have to say from the views that the translating is just the meaning of that, not translating word by word. In this year that you are hoping to go back, what it can be more that it can be possible that will or that desire that you have? For the future of Iran. Çfarë duhet të ndodhë më shumë në këtë 2020 që muxhahedinët të kthehen në Iran, në shtëpinë e tyre? Well, you mean for the future of Iran? Yeah, for the future, of course. Of course, you probably know about the 10-point plan of Mrs. Maryam Rajavi.
She is the leader of this movement. She is wishing a democratic, a secular government with equality of men and women, and all people live in peace together, with good relation with all countries around the world, and a non-nuclear country, which was supported very widely by the international dignitaries such as Mr. Rudy Giuliani and many American and European senators and parliament. They supported this plan for a democratic Iran for the future. That's what we have the hope. Shpresa që është për Iranin nëse do të kthehen në shtëpi në Iran muxhahedinët është zbatimi I planit për 10 pikash të zonjës Rajavi, e cila ka marrë mbështetjen edhe nga ndërkombëtarët për të vendosur në Iran dhe për të hequr dorë kështu edhe nga imazhi I një vendi që ka, le të themi, armë nukleare në territorin e vet. The last question I said, but still I have something more to ask. In all this situation, now that we are coming back in the first question again, does the world is going to become worse because of this attack, or is going to become better because one of the famous terrorists, as you are saying, and the general in Iran actually, there are two statements, is going to be better the world after that, or worse? I think it would be help the peace and the security of the whole world, and it should take more action against this government by taking the firm policy of terrorism and expansionism of the government. So I think it would help. Thank you very much for the interview. I'm going to translate for the viewers what we talked. Pyeta zotin Kia nëse vrasja e gjenerali do ta bënte botën më të paqët apo më agresive tashmë, duke qenë se ai është kriminal sipas këndvështrimit të muxhahedinëve, ndërkohë që në vendin e vet është generali dhe njeriu I dytë në hierarki, pra ka dy pozicione qartësisht të ndara nga njëri tjetri, dhe zoti Kia u shpreh që kjo është një mundësi shumë e mirë për botën që gjërat të shkojnë drejt paqes dhe normalisht regjimit të Iranit të vi fundi dhe normalisht të kthehet paqja.